Pra në marrëdhënie me drejtësinë, tani na duhet një reflektim akoma më i thellë në marrëdhënie me veten. Në marrëdhënie me veten, duhet bëjmë pjesën tonë ne në betejën kundër korrupsionit, si parti politike, si parti politike që ka marrë gjithçka nga shqiptarët, që i kanë besuar në 3 mandate votën për të qeverisur e për të bërë mirë në shërbim të tyre. E natyrisht në reflektim që patjetër mund të jetë me pasojë për një pjesë të madhe, apo një pjesë të vogël, apo një pjesë ku diun, konsiderueshme, apo një pjesë minore brenda Partisë Socialiste, por kjo duhet të jetë sjellja nëse ne duhet i kthejmë investimin mbrapsht gjithë atyre njerëzve që kanë votuar Partinë Socialiste në harkun e gjithë këtyre viteve. Zërbashë, kam shumë pyetje që duhet të ndalemi bashkë. Do kemi dhe një blok me pyetje për ekonominë, por ndalemi dhe pak te politika. Një gazetar, ju në profesion gazetar, në krye të një komisioni që do merr me dizinformimin. Jo thjesht dizinformimin. Ta serrim pak. Çfarë është ky komision dhe opozita ende nuk po merr pjesë? Disa shoqata e kanë mbytur shqetësimin që mund të përdoret për kontrollin e medias. Unë si marr dot me zor, me thënë drejtë. Jo, patjetër, po thjesht dua ta serrim pak. Unë prita dhe nuk e kam mbledhur komisionin qëllimisht 2 muaj e gjysmë nga dita e marrjes vendimit në parlament. Për t'i lëmë kohën e mjaftueshme opozitës për të marrë informacionin, për t'u bindur lidhur me qëllimet që ka ky komision i posaçëm dhe natyrisht për të vendosur ata një marrëdhënie besimi në atë që komisioni synon që të bëjë. Komisioni nuk është thjesht vetëm për dezinformimin, komisioni është ngritur me qëllim adresimin, koordinimin e një betaje përkundrejt të gjitha ndërhyrjeve të huaja keqdashëse, e ku keq informimi është një instrument që përdoret pikërisht gjatë këtyre ndërhyrjeve. Pra, thelbi është ndërhyrjet e huaja keqdashëse në demokraci, në ekonomi, në sigurinë kombëtare dhe natyrisht edhe në media. Ka të tilla zoti Brashë në Shqipëri? Dhe që synon që ta mbajë këtë ambient dhe sigurinë kombëtare që shkupura që i mbështjell që të gjithë këta elementë shumë të rëndësishëm të pacënuara pikërisht nga këto ndërhyrje të huaja. Komisioni është ngritur mbi bazën e një marrëveshje shumë të qartë që ka me qeverinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës për të adresuar këtë çështje. Është një instrument që Shtetet Bashkuara të Amerikës po e ndërtojnë në të gjitha vendet partnere të NATO-s. Është ngritur mbi praktikën më